Ministeri do të prezanton, do të flasim për një event shumë special, shumë të rëndësishëm për gjithë ata që duan ta çojnë më tej sipërmarrjen e tyre, biznesin e tyre, qoftë ai i vogël i madh apo produktet e ndryshme që shërbehen, ide për t'u trajnuar. Është shumë e rëndësishme në kohët e sotme, në fakt që të gjithë të kemi zhvillim personal, të gjithë të kemi ide, të marrim dhe të fokusohemi në biznesin ton, të fokusojmë energjitë aty në mënyrë që të jemi të aftë për të fituar para, por edhe jo vetëm, por edhe për të ndjerë kënaqësi nga puna që ne bëjmë. Ky event organizohet në datën 12, 13 dhe 14 prill, titullohet Mjeshtro Biznesin. Është një mundësi e artë për të gjithë ju sipërmarrës apo ju që dëshironi të çelni një biznes. Një nga mentorët më të mirë që ne njohim, siç është Vasil Naçi, organizon pikërisht këtë event dhe dy prej sipërmarrësve dhe pjesëtarë në këtë event dhe një le të themi dy bashkëpunëtorë të ngushtë janë Eglend Bici dhe Eduard Ibrahimi, të dy sipërmarrës, për të treguar diçka më tepër rreth këtij eventi, për të treguar se çfarë roli do të ketë ai tek sipërmarrësit e vegjël apo të mëdhenj dhe pse është e domosdoshme që të zhvillohen trajnime të tilla në këtë fushë. Mirëserdhët, kënaqësi që kam këtu. Flasim fillimisht pak për eventin, i cili fillon vetëm për pak ditë, kështu që tregojmë diçka rreth tij. Shikoj, ti the për ata që kanë biznes apo duhen të kenë biznes. Dhe patjetër, ky target group është shumë i rëndësishëm, por jo vetëm, sepse biznesi është jetë. Pra, ne Shqipëria, Shqiptaria, pra Shqipëria dhe Kosova, se ky është emri që unë i kam vendosur, do bëhemi më të mirë nëse ne kemi biznesin e suksesshëm, të fortë, të shëndetshëm. Sepse politika, kjo ka qënë, kjo është, dhe gjasët janë që kjo do jetë, dhe nëse ne presim nga politika që tecim për para, gjasët janë që do rrim për sërim brapa dhe për kodë të tjera, se fatkeqësisht, jo vetëm Shqipëri, gjithandej në përbot, politika është gjithmonë një hap mbrapa biznesit. Qa mund bëjmë ne dhe të qëmë biznesin për para dhe ata njerës të cilët jo thjesht ka një biznes, por duan të përmirësojnë vetën e tyre. Për shëmbull, një drejtori cili do të marrë një rrok më të lartë. Ka mundësi të mësoj se si të negocioj më fort për pagesën e vetë. Por këtë nuk e bën thjesht duke kërkuar, duke ofruar, duke dhënë. Pra unë jam mjaft të bëj 1, 2, 3, 4, 5, 6 gjëra, përveç këtyre që unë bëj aktualisht, dhe qofse unë i bëj këto, çfarë mund të marrë më shumë? Dhe në këto evente të tilla, si të Mjeshtro Biznesin, term shumë i bukur i përdorur, Mjeshtro Biznesin. Patjetër, sepse ti ke mundësi të fillosh dhe ta shofësh biznesin në vështrim tjetër. Dhe nuk është çështja thjesht të bësh një gjë. Ke mundësi të mësosh për shitjet, për marketingun, për sistemet operative si të funksionosh, për pjesën e artificial intelligence dhe digitimi, ndryshimi i digitalizimit që sot përbëhet në mënyrë eksponenciale gjithandej në përbot, që do bësh ti për të shkuar me këtë trendin. Dhe mësosh për financat, pra praktikisht shumica prej nesh, ku bëj pjesë edhe unë, nuk është se kemi qef me tabelet e Excel-it dhe të numrat e tjerë. Pas si mund ti ti kuptosh financat në mënyrën më të thjeshtë të mundshme. Dhe vetëm brënda një 3 orë, apo 3 orë e gjusëm që është pjesa e financave, ti ke mundësi gjdo kush prej atyre që mërën biznes, të kuptojnë, pa ti thonë ati financierit kontabilistit, që vetëm e 2-3 numra, jep këtë, jep atë, jep edhe këtë, dhe ti kuptojnë sa të shëndechme ke biznesin tënë. Po përveç saj, po, saj rëndësishme është që këtu, në vëndin tonë, pikërisht trajnimet të tila të jenë kulturë gjithse cilit. E çdo kompanie, e çdo drejtuesi, për të zhvilluar personalisht, për të zhvilluar stafin, një eksperiencë të tillë mund nga të regojë zëtë Eduard, për shumbull, i cili sa vite keni që meren me biznes rrath pare dhe sa ju ka ndihmuar pikërisht trajnimet që keni bërë për të zhvilluar më tej? Po, është e vërtet, në fakt, është shumë e rëndësishme që krahas biznesit, punës së përditshme, të gjithë duhet që të jemi shumë të vëmendshëm për të jetë për të rritur dhe për të qenë më të gatshëm për të përballur me sfidat që ofron edhe tregu edhe puna e përditshme dhe vetë biznesi ka shumë sfida. Kështu që për të patur sukses edhe për të qenë në koherencë edhe me gjithë zhvillimet që ka tregu, sepse koha në cilët jetojmë, zhvillimet janë aq të shpejta, ritmi është aq i shpejtë, sa që do duhet që të jesh i përgatitur dhe të fillosh të bëhesh ekspert në fushën që ti je. Edhe vetë, po themi, eventi që do jetë pas pak ditësh, Mjeshtro Biznesin, me
Vasil Naçi, është fjala mjeshtro, do thotë që pra ashtu si që në çdo fush duhet që të jesh i përgatitur, të jesh i aftësuar me të gjitha proceset dhe në gjithë formatin që kërkon biznesin, nuk mjafton që ti të jesh i aftë, por duhet të jesh edhe të mjeshtrohesh në ato fush. Sigurisht temat janë të ndryshme, atje do jenë që do flasin edhe në fushën e marketingut, edhe në financë, në IT, në teknologji, pra do ketë disa foles të tjerë, për këto më shumë, besoj edhe Glendi do japë më shumë detaje. Po një vend që gjatë 3 ditë Glendi, i bje që ka shumë për të folur, shumë për të thënë, mesaje, trajnime, mbahet, le themi... Shika, ne, pra, Vasili ka qenë dhe unë kam pas fatin të jeme të në shumë eventet tila në mbar botën, ku një event për biznesin atje zjatë 6 ditë. Qartë. Dhe kur them 6 ditë, fillon nga ora 7:30, 8 e mëngjezit, dhe mbaron në orën 2 të mëngjezit ditës tjetër. Pra 6 ditë non-stop, praktikisht ne flinim 4 orë natë, ka që ishte 5 orë maksimumi që fse ishim e fatë. Pse? Filozofia e këtyre trajnimeve është që ti të futesh komplet në atë mendësime, gjithë qenjen tënde. Të shkëputesh pak nga realiteti. Dhe çdo gjë nga realiteti, nga ato problemet që shqetësimet që ke patur. Të vinë kokën tënde, telefonatat, email dhe tjerë. Ti të jesh totalisht me gjithë qenjen tënde i përfshirë aty. Dhe ndërkohë që ti i përfshirë aty, fillon dhe të gjesh zgjidhjet edhe aty ku ti mendoje pak përpara që nuk ka zgjidhje, sepse zgjidhje ka gjithmonë. Pra nuk vjen asnjë sfidë, asnjë vështirësi, asnjë problem pa zgjidhje. Madje kanë gjithmonë 2 apo 3 zgjidhje. Dhe si ti mund zgjidhësh zgjidhjen më optimale të mundshme në çdo gjë që ne bëjmë në jetën tonë, dhe në jetën e biznesit, por dhe jetën personale, në ato sfidat e shëndetit, sfidat shpirtërore, sfidat emocionale, se edhe për këto do flitet. Pra një njeri nuk është i ndarë paraja në vete, e Glendin vete, Edin vete, Nikin vete, nuk jemi të ndarë, ne jemi sidomos sot në këtë botën që jemi në Facebook, në Instagram, në Twitter, në LinkedIn, në TikTok, në gjitha këtë, në Google, në YouTube e tjerë. Të gjithë jemi njerëz publik. Pra të gjithë, çdo gjë që ne bëjmë na e kërkojnë dhe na gjejnë. Sot po të duar gjen numrin e kujdo në botë, vetëm duke qenë pak i aftë për kërkuar ca gjëra. Sa rëndësishmë është që folësit jenë aq frymëzuese të mbajnë dëgjuesit të mbërthyer për të inspiruar ata. Tani, pjesa e frymëzimit është një gjë që duhet vinë nga brenda. Okej? Ngacmimi ty të vjen nga jashtë, po ti duhet ta karikosh veten tënde që unë do jem këtu. Se nuk mund të jetë frymëzues, folëm pak para financat. Financat nuk kanë frymëzim, kanë numra. Pra ti do ndash mendin që unë do mësoj. Qartë. Kur të flitet për marketingun, pra çka po ndodh sot marketing në mbar botën? Aty patjetër që ka një të shtyrë që do të bëj Alba, që do të flas për marketingun, por ti nuk është se ke se çfarë inspiron në sensin ta karikosh atë tjetrin. Duhet dikush të marrë atë bllokun e shënimeve që ka dhe të shkruaj, të mbaj shënime ose telefonin të mbaj shënime aty dhe të bëhet gati që nesër të jetë gati për tregun. Kur flitet për sistemet e shitjeve, sistemet e shitjeve janë procedura, pra çfarë duhet bësh ti? Si mund ta ndryshosh ti një gjë 1% që komplet të ardhurat e biznesit ju të ndryshoj. Qa mund bësh ti të rrisësh pak më tepër kohën brenda cilës ti bën pagesat e tua për furnitoret dhe të ulësh pak më pak kohën gjatë cilës ti merr pagesat nga blerësit e tu. Pra vetëm ky ndryshim i vogël që mund të jetë vetëm një ditë që ti e shton dhe një ditë që e ul, të rrit cash flow në gjendjen tënde financiare në llogarinë e bankës. Zoti Eduard, ju vetë personalisht, çfarë keni mësuar nga trajnimet që keni bërë? Çfarë ju ka ndryshuar në biznesin me cilin ju merreni? Sa ju ka aftësuar për të arritur dhe për të zhvilluar atë? Shiko, edhe ne kemi filluar që në vitin 94 biznesin. Merreni me? Me ndërtim. Edhe tregtoj materialin ndërtimi. Pra janë dy sektorë të ndryshëm që bashkëveprojnë dhe bashkërendojnë me njëri tjetrin. Ajo që ka ne, sigurisht ne gjatë gjithë kohës jemi përmisuar, situata e ndërtimit sa vjen edhe përmisohet, edhe standardet, edhe teknologjia, edhe gjithë materialit që aplikohen janë tashmë po shkojnë drejt standardizimit dhe edhe afrimit të bashkimit Europian, pra të standardet të bashkimit Europian. Sigurisht ka akoma probleme, por që janë sfida dhe probleme, apo ne fakt nuk themi probleme, ne i themi sfida në ato që mësojmë. Sigurisht që gjatë gjithë kohës, ne
jemi nga ata që lexojmë libra, përmisohemi vazhdimisht, por ajo që ka bërë diferencën, në fakt, në mënyrën se si ne, pra kompania jonë, apo stafi, apo ekipi, është ka marrë një transformim dhe një ndryshim krejt rënësor në, po themi, para 15 vitesh, Vasil Naçi krijoi Agna Akademi, ku unë kisha një njofje disa vite më përpara, rreth 20 vite më përpara me Vasilin, dhe më ftoi dhe më tha që kam krijuar këtë, tha, dhe shiko, nëse don, tha, edhe stafin, edhe me, si thush, një pjesë e mirë të stafit, ta mund të vijë dhe të trajnohet dhe të marrë pjesë në për trajnimet që ne bëjmë. Unë jo vetëm që çova stafin, po shkova dhe vetë shumë herë, disa herë, krahas librave, por kjo pjesa e trajnimit edhe futjes edhe stafit edhe vetës në çdo vit duke marrë pjesë për 15 vitesh, ka ndikuar dhe ka bërë të mundur që ne të kemi një vizion krejt tjetër për mënyrën se si duhet bëjmë biznes, se si duhet të bashkërendojmë dhe si duhet bashkëveprojmë, pra ta shikojmë si një ekip, jo vetëm si një ekip, madje si një familje. Pra ne biznesin e kemi të shenjtë dhe e konsiderojmë si një familje, ku të gjithë jemi të barabartë, të gjithë krijojmë vlera, dhe nuk sigurisht rolet janë të qarta, janë të ndara, por ama ne jemi gjithkohës në përmisim dhe në pra në zonës të përjetshme. Zonës të përjetshme. Bukur, dhe ajo që edhe Eglinti e përmendi që nuk duhet parë thjesht nga ana financiare përfituese, por përfituese edhe nga ana e kënaqësisë që merr në punë, duke punuar, duke zhvilluar më tej. Ka ndryshuar pak mendësia në vendin tonë, kultura. Pra, tashmë grupet, kompanitë ndryshme kanë filluar të trajnojnë stafet e tyre. Është një mendësi e cila është sjellë për të parë nga zoti Vasil Naçi, apo jo, dhe kjo frym po vazhdon duke sjell shumë benefite. Shumë trajnime që kemi parë dhe dëgjuar, që vetëm për zhvillimin e suksesit personal dhe zhvillimit personal, por edhe në fusha të ndryshme siç është biznesi. Tani, kush duhet të marrë pjesë? Bëjmë një thirrje. Cili duhet të marrë pjesë në këtë trajnim? Okay. Ai që po na dëgjon tani, kanë nevojë për kush nuk duhet të marrë pjesë? Kush nuk duhet të marrë pjesë? Nuk duhet të marrë pjesë ai person i cili ka arritur çka do dhe tashmë do të flejë gjumë. Ai nuk duhet të marrë pjesë. Edhe kjo s'të sjell kënaqësi. Një. Jo, po e kanë fjalën, e kanë fjalën. Ata që kanë arritur çka duan dhe tashmë janë totalisht qetë dhe nuk duan. Mendon se janë të kënaqur, të lumtur ata që mund të. Nuk ka rëndësi, po nëse dikush e ka arritur dhe është në këtë gjendje mendore, ai nuk duhet të marrë pjesë. Këtë janë ironi besoj, nuk është se do t'i frymëzojmë atë. Okej. Se kushdo do që të vazhdojmë të. Atë nuk e di, ne nuk e dim. Ka njerëz që realisht ndjehen të plotësuar të arritur e tjerë. Ai që mendojnë që nuk ka më çfarë mëson, që i di të gjitha, ai nuk duhet të marrë pjesë. Nuk duhet të marrë pjesë ai njeri që mendojnë që ka arritur potencialin e vet maksimal, dhe nuk mendojnë që mund të ketë më shumë se sa kaq sa ka arritur. Ai që mendojnë që biznesi i tij është optimal, ka një staf të mrekullueshëm, të cilët operojnë mbi baza fantastike dhe nuk ka nevojë më ti përmirësoj as stafin e vet, as veten e vet. Këta nuk duhet të marrin pjesë. Të gjithë të tjerët pastaj mendoj se duhet të marrin pjesë. Madje një nga vlerësimet më të mëdha që Vasili ndjen, ndjehet shkëlqyeshëm është kur shef dhe kur vijnë njerëz si puna Edit, të cilit nuk vijnë në trajnime vetëm si përmarrësit apo ata pronarët e bizneseve, po marrin menaxherët, marrin drejtorët e shitjeve, marrin marketingun, marrin financën aty me vete. Vijnë si staf, vijnë si ekip. Sepse kur vijnë si ekip, këta të gjithë operojnë ose shkojnë basi mbaron në të njëjtën mënyrë kur kthehen mbrapsht. Dhe kur kthehen mbrapsht, gjithçka kalon komplet nivel tjetër, sepse vetëm 2-3 gjëra ti të ndryshosh të vogla fare ke mënyra si operon, se si menaxhon, se si organizon biznesin, gjithçka ndryshon. Se po më pyesin këtej, pa ata që s'kan një biznes, a mund të marrin pjesë? Absolutisht po, sepse thash takën përpara. Biznesi është jetë. Pra, dhe ti, ne që po flasim aktualisht, edhe pse ti do thuash që unë nuk kam një biznes, ti ke një biznes, sot që ne flasim. Se praktikisht je duke rritur veten tënde, je duke përmirësuar veten tënde, je duke zhvilluar veten tënde, dhe nëse ti ndalon se përmirësuari,
Stafi Report TV do të thojmë vjen keq, po nuk të dua më. Po ajo të mbaroj pra. Po ajo të mbaroj. Sepse ti nuk po kërkon për të. Pra biznesi është mendësi, nuk është biznesi, dhe biznesi nuk është thjesht për të fituar para. Është për të bërë një jetë më të bukur, më të mirë, më të këndshme, ta shijosh më shumë. Tani, pse ky trajnim është me pagesë? Kur ne dhe të gjithë e dim që Zoti Vasil Naçi ka pjesë të veton të misionit të ti ndihmën për komunitetin. Do shta mund të jetë një pyetje naive, jo, por më duhet ta bëj këtë pyetje. Jo, këto është një pyetjet më të bukura. Tani, Vasili këtë ka mision për të kontribuar në shoqëri dhe e bën dy herë në vit, çdo vit. Dhe unë që jam shumë afër me çfarë bëhet, çfarë mësohet, sa i përpiqet. Sot që ne flasim për shembull është mbi libra duke punuar me shënimet, me materialet, se si ta përmirësoj, madje Vasili nuk e sjell atë materialin e përfunduar deri gjysmëore përpara se të filloj të flasi. Gjithmonë kujdeset çfarë mund ndryshoj, çfarë mund rregulloj, çfarë mund përmirësoj dhe gjithmonë merr materialet më të mira të mundshme. E di se cila ka qenë sfida e tij gjatë këtij muaji, të lexoj një libër në ditë. Dhe nëse më gjen sot një shqiptar brenda kësaj Shqipërisë tonë që lexon një libër në ditë mbi biznesin, nuk e di, nuk e besoj. Okay. Nga është ai që është Vasil Naçi, praktikisht është 6 orë, 7 orë, 8 orë, është duke lexuar, duke përmirësuar për ta përçuar dhe nuk i duhet për veten e vet. Pra sot që ne flasim, nuk ka nevojë as Vasili dhe as familja e tij që të ketë të mësojë më shumë për të patur më shumë e tjerë. Ai e bën këtë gjë sepse ndjen që kjo e rrit personalisht, por ka mundësi këtë gjë që bën duke mësuar vetë ta transmetoj këtë tjerët. Se thash pak më përpara, një shoqëri sa më e mirë ne të jemi, sa më e aftë ne të jemi, sa më e zonja ne të jemi, sa më e pasur ne të jemi, aq më sa më mirë të biznesi, aq më e mirë shoqëria. Më pyete pse me pagesë? Sepse nuk është një koncert që zgjat 1 orë gjysmë, 2 orë dhe ti shkon kënaqesh. Fantastike fare. Janë 3 ditë të ngarkuara. Janë 3 ditë. Nga mëngjesit deri në darkë. Dhe kërkojnë angazhim. Emra shumë të mirë të folsave, sepse i pash tek programi. Por jo vetëm, por nga njeriu që do marrë pjesë aty kërkojnë që ai të rrinë nga mëngjesit deri në darkë. Dhe nuk është se Vasili nuk ka apo ne nuk kemi ftuar njerëz për të marrë pjesë trajnim. Gjatë gjithë këtyre viteve që janë bërë këto eventet. Ajo çka kemi kuptuar te ekspositi. Te ekspositi. Ajo çka kemi kuptuar është që nëse janë të ftuar, do vinë për të bërë qokën dhe do ikin. Në shumicën ndërmuese të rasteve. Dhe nuk është kjo arsyeja e të bërit eventit. Arsyeja është për të kontribuar që njerëzit realisht të marrin diçka, ta implementojnë në punën e tyre, në jetën e tyre, në biznesin e tyre. Dhe prandaj është ajo pjesa e pagesës. Dhe pa tjetër që me kalimin e kohës çmimet rriten, sepse sot që ne flasim, para se të futesh, ja komunikova me stafin e eventit, dhe biletet gold, për shembull, janë pothuajse të shitura. Po. Janë vetëm disa bileta silver që kanë ngelur, dhe në parim nuk është filozofia për të bërë oferta. Qartë, po që çdo gjë ka dhe koston e vetë. Dhe të gjitha të ardhurat e gjeneruara, edhe pse Vasili nuk ta përmendi këtë pjesë, nga eventi shkon pa mersi. Ndoshta nuk duhet ta kishim përmendur edhe ne, po që s'ka probleme e përmendëm me treguam, meqense nuk do donte që ta përmendte edhe Vasil. Pas 20 vitesh në biznes, si sipërmarrës, çfarë ke kuptuar nga gjithë kjo eksperiencë në biznes? Fakt po bën 28, 29 vite. Akoma më shumë, pra më shumë eksperiencë. Shiko, them drejton, biznesi është i vështirë, nuk është edhe i lehtë. Por, gjithmonë, unë këm ngul ke kjo, që sa i përket, se u bë disa vite, u bë rreth 7-8 vjetë që Vasili krahas mjeshtro biznesin, ka edhe eventin tjetër rruga drejt suksesit. Po, vend shumë i suksesshëm. Dhe them drejton, gjatë gjithë këtyre viteve, ne përveç se i kemi ndjekur, po jemi bërë dhe pjesë e të dy eventeve, me gjithë stafin, si që thash, por mendoj që, edhe po shikoj që aty, nga vitin në vit, po shikoj që po vinë shumë njerëz të cilët janë në fushën e biznesit, janë kolegë tanë, janë njerëz që ne i njohim në ambientin e biznesit,
Dhe edhe në diskutimet që bëjmë me ta, efekti dhe e mira që sjell kjo është është e jashtëzakonshme. Absolutisht. Është si thuash një diçka e pa imagjinueshme para 15 apo 20 vitesh për Shqipërinë. Të mendoje që do të kishte nevojë një biznesmen që të kishte si thuash nevojë që të trajnohej, të lexonte libra apo të shikonte stafin apo gjithçka tjetër. Është një mendësi, një kulturë e re. Është një mendësi krejt tjetër, krejt e re, e cila unë e falenderoj dhe përgëzoj shumë pa mas Vasil Naçin, sepse ai realisht po ta shikosh nuk është se ka nevojë që ta bëj këtë, sa i përket po themi pjesës se nuk është se krijon të ardhurat. Dhe ato të ardhurat, siç tha edhe Gleti, shkojnë të gjitha për bamirësi, diku një shtëpi, diku një kopsh fëmijësh ose pra, gjithçka shkon për komunitetin. Pra, edhe kjo një mënyrë të bërit biznes, apo jo? Por, ajo çka Vasili, pra, po kryon një model, po kryon një frym, e cila realisht po e ndimon shumë këtë komunitet, këtë vënd, sepse gjithmonë biznesi ka shumë ritëm, ka shumë energji dhe këto duhet di se si ku ti fokusosh, ku ti përqëndrosh dhe energji. Dhe unë them drejten, mendoj që ato që nuk i ndjekin këto trajnime, ato që nuk bën pjesë e këtyre eventeve, apo që nuk lexojnë edhe libra të ndryshme, që kanë të bëjnë me rritjen, me përmisimin, me suksesin, me sfidat, pra, me gjithçka që i ndihmon ata për të bërë më të mirë, për të bërë më të aftë, për të aftësuar, për të mjeshtruar. Pra, është shumë rëndësishme që krahas punës përditshme, duhet i kushtojmë një pjesë të mirë të kohës kujdesit për shëndetin, sepse atje nuk flitet vetëm për po themi, financën, po flitet edhe për shëndetin, flitet edhe për mënyrën se si ne duhet të ndërveprojmë me gjithë stafin, me ekipin. Pra, janë shumë gjëra, pra, është një gamë shumë e madhe. Një buqet e madhe. Është një master kreditor. Po, ku aty flitet për shumë gjëra, të cilët të gjitha të ndihmojnë që ti të bësh, si thuash, rrugën më të shkurtër, më të drejtë, sepse e shoh që ka shumë biznesmen që nuk vinë atje, dhe ato janë ajo pjesë e cila realisht ka nevojë për ndihmë. Që ato vetëm ronkojnë, vetëm ankohen, gjejnë fajtorët atje, këtu, atje, dhe unë kur unë flasë me ata them, shiko, me këto që po thuti, je ti fajtori. Pra, shumica e biznesmenve janë persona përgjegjës për gjitha problemet që kryonë në ekip, në staf, në rrugtimin e biznesit. Sepse i shikoj që gjithmonë kanë lëvizit të stafëve, gjithmonë ankohen, gjithmonë kanë probleme. Po problemi janë ata vetë. Qartë. Ju falenderoj shumë që erdhët, shumë suksese, në 3 ditë një trajnim fantastik, do të thoja, 12, 13, 14 prill në Expo City për ata që e dëgjuan këtë bisedë dhe janë të interesuar për të marrë pjesë. Shumë suksese edhe një herë. Faleminderit shumë.